Jemi sërish bashkë, miq të dashur, pasi kemi ndjekur dhe ofertën nga Bysi TV. Tani jemi të qetë, jemi gati për të gatuar me Ernest Ergezanin, i cili është nga Gramshi apo jo, por që prej më shumë se 2 vitesh jeton dhe punon në Tiranë. Ti më ngacmove dhe mua dhe publik me atë orizin e lashtë, kemi të bëjmë me këtë orizin në ngjyrë të zezë apo jo? Ky quhet orizi i lashtë, i cili është edhe shumë i shëndetshëm për sa i përket fibrave që ka. Fibrave për ndalimin e obezitetit. Kalorit, proteinat. Kështu që është i duhuri nëse doni të keni një shëndet të mirë dhe që natyrisht gjendet lehtë. Kudo edhe në tregun shqiptar, Ergesti ka vendosur të na gatuaj me çfarë. Në rastin konkret, cilat janë produktet dhe ingredientët që na duhen për këtë recetë, Ergesti? Është orizi. Unë kam vendosur të gatuaj me kërpudha dhe bacon. Ndërkohë na duhen tjetër gjalpi. Po, gjalpi, vaj, piper, djathë kaçkavall. Këto për moment. Këto na duhen. Pastaj kemi se kemi edhe këto perimet, kemi lule shtrydhë, ananas, rukola, sallatë. Një pjesë do ta përdorim për dekor. Kurse këto të tjerat i kemi për të përgatitur sallatën. Po bajamet, ku do i përdorim? Do t'i përdorim të sallatën. Te sallata, okay. Nuk ka të bëjë me orizi. Kështu që miq të dashur, edhe ju mund ta gatuani mjaft lehtë, sikurse recetën e parë ashtu edhe sallatën, e cila është pjata shoqëruese dhe pjata e cila hap oreksin në momentin e parë, janë receta të realizueshme mjaft lehtë edhe në kushtet e shtëpisë. Ndaj pse jo mund të konsideroni recetën tonë sot për të qenë sugjerim në tryezat tuaja. Ndërkohë, unë dua të nisim një herë nga puna. Ergesti, ti e ke zier paraprakisht orizin? Po, sepse do rreth diku një orë për të zier. Nëse mund ta lëm 2-3 ditë në ujë, na zjen për 20-25 minuta. E kuptoj pra. Ndryshe nga orizi tjetër. Ndryshe nga orizet e tjerë, po. Okay, nisim një herë nga puna, ndërkohë për të gjithë miqtë që janë duke na ndjekur, lanë çaj të hapur lojën tonë me mesazhe për të na dërguar përgjigjet tuaja të sakta për pyetjen lakurishi i natës është shpend apo gjitar. Alternativën e saktë dërgojeni si çdo ditë tjetër në 566-66, ju që na shkruani nga Shqipëria, në 55099, numri për të gjithë ata që na shkruajnë nga Kosova. Ja dhe dhurata e cila vjen sot si çdo ditë tjetër, në fakt nga Atom Computers, janë një palë kufje me Bluetooth, ato kufje të cilat tashmë janë më se të nevojshme për të gjithë ata kryesisht që qëndrojnë në timon përpara makinës, ja u lehtësojnë komunikimin me njerëzit tuaj ndërkohë që jeni duke udhëtuar. Kështu që fillon na dërgoni përgjigje dhe le të jeni ju fituesit e ditës së sotme. Ndërkohë i rikthehemi gatimit tonë, recetës sonë, kemi nisur me kërpudhat, apo jo, të parat, po. Për t'i grirë nuk e dinës të duhet të ndezim sopën, po. Se të të duhem unë në ndim, s'ka gjë, Ergesti, vazhdo. Besoj në temperaturat maksimale? Jo, temperaturë mesatare. Mesatare, okej, okay, më t'alë diku të 6, për të mos marrë të nxehtësinë e me një hershme, dhe do të nisim së pari. Atëherë, me kërpullat, për do t'i grim për një trasi normale, jo shumë të trasha, për efekt të kuqe më shpejt. E kuptoj. Edhe pjesën e bacon. Të cilën gjithashtu do t'a presim? Do t'a presim, për do t'a presim në pjesë të vogla. Këto do t'i skuqim të dyja së bashku? Do t'i skuqim të dyja së bashku. Edhe për efekt e orizin e kemi të para përgatit, do t'a shtojmë edhe t'a vardisim pak. Do t'i shtojmë edhe pak gjalpin që në ndihmon për lidhjen e orizit me përbërësit. Okej. Dhe ja, nisim e njëherë me procesin e parë. Një kombinim interesant i baconit me kërpudhën, duke që si kërpudhën nuk është se ka shumë shien, në rrasë konkret baconi me shien specifike të ti, do të bëjë një kombinim ndryshe. Dhe unë si fillim po të ndesë në maksimum sopën, sa po të marri në zetësi, dhe pastaj mund të ullim e kemi vetë në dorë. Ja. Në mënyrë që të filloj skuqa. Kështu që recita jo ka njësur të realizohet, ndërkohë Ergesti është nga Gramshi dhe ke ardhën Tiranë besoj për të punuar, apo jo? Për punë edhe për të studiuar. Edhe për të studiuar, pra i bënd të duja një kohësisht. Që ne me gatimin, ke pasu në tradit nga familja të ka pëlqyër? Ka pëlqyër vetë. Kam njësë që në moshën 16 vjeç. Pra ke marrë një profesion në një moshë të re. Dhe, Ergesti po më tregon të pak më parë që e ka njësur duke që një pizzer. Dhe të pëlqyër shumë edhe fusha e pizzeris. Po, fusha e pizzeris është fusha me pëlqyër e ime. Pastaj e fillova edhe gatimet e tjera. Kam filluar të pëlqyër dhe gatimet e tjera tani? Kam përvetësuar edhe gatimet tradicionale.
Vërtet, ti t'i bësh, qëfar bënë më mirë nga tradicionale? Mishin. Mishin, e para pëlqenë më shumë. Mirë, vazhdojmë nësë është nevojshme me salatën, ndërkohë që do të duhet të marrë pak kohë kërpudha me proshutën. Me baconin. Me baconin, në rastin konkret. Dhe ndërkohë, bëjmë edhe këtë salatën shumë gjyrshe, me perime të stinjës, por jo vetëm edhe me fruta, do të përdorme edhe ananasën dhe lule shtrydhën, apo jo? Portokallin edhe mollën. Edhe mollën dhe portokallin. Pra një salatë me perime edhe me fruta, dhe me që se jemi këtu, doja të shpërndaj edhe një informacion për ju që ndoshta nuk se përdor një shpesh. Orizin e zi, ose orizin e lash, si që e quan ergesti, por në fakt duhet jetër të rrezë, ato në për shumë arsye. Pasi orizi zi, është njërë ndryshe si orizi indaluar, është një drith i lash me vlera shëndetësore befasuese, madje më të larmishme se të gjitha llojet e tjera të orizet. A i përmban sasin më të lartë antioksidantëve, proteinave, dhe fibrës dietike në krasin me orizet e tjerë, por është dhe një burim i mirë i hekurit, një mineral i vështirë për të përfituar nga ata që zgjedhin vetëm drithërat dhe pishtajoret për të marrë proteinat e nevojshme. Orizi i zi është aq i mirë sa për mira vjet me radhë, elita kineze ruante ekskluzivitetin e konsumit të këtij drithëri magjik, duke bërë atë një produkt të vlefshëm vetëm për fisnikët dhe ata që ishin pak më të kamur, më të pasur. Një racion me oriz të zi, memorizojeni këtë, përmban vetëm 160 kalori, por nga ana tjetër ofron shumë flavonoid, fiber, minerale, si që janë hekuri dhe bakri, si dhe proteina, dhe vetëm pjesa jashme e kokës së zezë përmban sasin më të lartë antioksidantit në krahasim me çfarëdo lloj ushimi tjetër. Kështu që duhet të dini se orizi i zi duhet jetë i pari, ndonë se kërkohë pak më të e përkohë në momentin që gatuaj, sepse Ergesi nga tregoj që nuk zihet si orizi tjetër, që në një kohë të shkurtër të mund ta kemi gati, po kërkon një kohë disi më të gjatë. Ma me theksoni një herë për sa kohë duhet të zihet? Për rreth 1 orë 20 minuta në gjatë. Në kohë masa e zierjes si, si orizi tjetër, 1 me 2. Jo, është 1 me 2 gjys. 1 me 2 gjys. Ka kërkon pak më tepër ujë dhe duhet me nxehtësi të ngadalt. Një nxehtësi normale, nuk. Me nxehtësi normale. Atëherë, vazhdoj. Sapo skuqim kërpullat edhe baconin, shtojmë orizin. Duket i çuditshëm kur e shohim kështu, por ka shumë lëshie... ka shumë në shumë mirë shije, ka shumë vlera ushqyese. Është pjesë e kujdesit tënd që të gatuash me produkte të cilat kanë vlera ushqimore. E të prom kështu dhe kalorit në gatimet e tua, apo? Ja, mundohem të janë sama. Në gjamë fusha e pizzeris me pjesën e kuzhinës, edhe pse ndoshta janë të pjesa gatim, po më besojnë shumë të ndryshme. Janë shumë ndryshme. Sepse pizzeria ka të bëjë vetëm me pjesët e brumit, pasaj normalë se mund të kemi, si përshumë, kërpullat mund t'i përdojmë, përdojmë edhe ke pizza, përdojmë edhe në për salata i përdorim, në për risotto. Po mënyra se si i përdor, apo jo? Po, ka të bëjë shumë mënyra se si i përdor. Është e veçantë. Po. Dhe besoj Ergesi ti tani është vetëm gjithmonë në këtë profesion. Patjetër. Është një profesion që për mua më ka hapur rrugët e jetës. Dhe ke bërë shumë mirë. Në fakt është një profesion i cili gjithmonë të mban të angazhuar, natyrisht është i pafund, sa kam përshtypjen asnjëherë nuk mund të thuash unë jam mjeshtër, apo jo, duhet të mësosh vazhdimisht. Gjithmonë sa më shumë. Dhe ai profesor që do të bën të bësh disa gjëra njëkohësisht. Ndërkohë po bën edhe sallatën. Kemi grirë sallatën së pari, më pas kemi shëshuar me rukola dhe tani është karrota. Shtojmë pak aceto, nuk do të përdorim në sasi të madhe sepse ka një aromë të rënë. Një pak kryp. Ndërko që do të hedhim një pak vaj ulliri. Vaj në ulliri. Nëse do të të ndimoj, ja, mund të ndimoj unë me salatën, duhet me vaj ulliri, apo është me fërë? Edhe pak. Edhe pak. Kjo edhe për të marinuar pak, apo jo? Mjafto. Është mjafto, është, okej. Do të ta ullë në nxehtësi? Po. Se e shoj që ndoshta mori vrull pak shpejt dhe ndërkohë nga ana tjetër orizin e kemi të zier, nuk është se kërkon kohë të gjatë. E shtojmë edhe gjalpin për lidhjen e orizit.
gjajt pra ndimon për lidhje, por edhe për aromën. Po. E veçantë që kanë në këtë rast. Së është receptë speciale. Njerëzit, sigurisht ndimon për ata që nuk duan të kenë kolesterolin e lartë, të marrin fibra dhe mbi të gjitha për ata njerëz që në këtë periudhë të vitit janë në një regjim ushqimor. Janë me dieta, s'po pëlqen fjala dieta, po me regjim ushqimor, ky do të ishte i duhuri që trupi të mund të marrë vlerat e nevojshme. Ndërkohë, do t'i hedhim pak krip. Pak krip, edhe piper. Pra e ka të nevojshëm, të dorizit, edhe piperi. Piperi një edhe më shumë për aromë. Pra dhe është një recetë që gatuhet lehtë edhe nëpër shtëpi. Shumë lehtë, thjesht më tepër kohë, unë kuptoj merr faza e zjerrjes së orizit. Faza e zjerrjes së orizit, po. Kështu që po edhe i zjerr kështu paraprakisht. Është shumë mirë. Ky është gati, ta lëmë sa të pikë. Mbaruam, ja të fikim sobën. Me qënë se e kemi gati, do të servirim në pjatë, apo do të presim që të ftojta? Presim sa të mpikset, pa. E, pra kërkon atë lidhje se shoshu bë kremoze. Shumë mirë, ndërkohë nga ana tjetër vazhdojmë merremi pak me sallatën, se edhe kjo sallata kërzim vëmendjen e vet. Ingredientet e sallatës, që të marrin kripën, vajin dhe kremin e aqetës. Ndërkohë që le të flasim pak edhe për vlerat, sepse ne ju sugjerojmë recetat, por nga ana tjetër duam që edhe të dini cilat janë vlerat ushqimore që ju përfitoni në këtë rast nga konsumimi i produkteve që shefa tanë zjedhin, është rukola që natyrshëm vitet e fundit ka gjetur një përdorim të gjerë për fat të mirë, dhe rukola i përket familjes botanike cruciferae që përfshin brokolin, lakrën, kalën, lule lakrën, cilat janë të mbushura, ne dim tashmë me shumë vitamina, minerale dhe ushqyes, dhe janë ndër të paktat që mbështesin njëkohësisht të gjitha sistemet e organizmit. Rukola është e barishte me dhunti të shumta, në kuzhinë ajo përdoret kryesisht në sallata, por në fakt kemi parë që mund të përdoret edhe në receta të ndryshme dhe kombinime të ndryshme. Vlerat befasuese shëndetësore të rukolës është se antioksidantët të ruajnë ekuilibrat e shëndetshëm të reagimeve të enzimave në qeliza dhe shkatërrojnë radikalet e lira. Vitamina A, që rukola e përmban me shumicë, që është një antioksidant i fuqishëm, që promovon shëndetin e mirë të kockave, dhëmbëve, syve dhe lëkurës. Vitamina K, që gjendet tek rukola, lufton inflamacionin dhe forcon shëndetin e kockave, duke parandaluar në të njëjtën mënyrë dhe shfaqjen dhe zhvillimin e artritit. Si dhe vitamina C, e cila mbështet sistemin imunitar dhe shmang rreziqet e shfaqjes e infeksioneve dhe sëmundjeve të ndryshme për të cilën çdo njeri ka shumë nevojë, dhe në të njëjtën kohë janë edhe funksionet e metabolizmit, prania e vitaminave të kompleksit B, të cilat na japin neve një organizëm më të fuqishëm dhe më tepër potent. Kështu që rukola sa më shumë tjetë e mundur, sidomos edhe në kombinimet që Erkesti po bën tani më habite. Kjo është për dekor, i kemi marrë ananasit vetëm pjesën. Jo, do ta përdorim edhe pjesën. Do ta përdorim, shiko, shiko sa e bukur. Si një mozaik po më duket kjo sallatë, ndërkohë që kemi edhe mollën jeshile që po grihet. Megjithatë, sot data është 28 miq të dashur, është dita e fundit e muajit shkurt, çka do thotë se nesër do të jetë 1 mars, vjen muaji i bukur, edhe i ballokumeve, do thoja unë në të njëjtën kohë, duke qenë se të gjithë presim të festojmë ditën e verës dhe nuk mjaftohemi vetëm me një ditë, por gjatë gjithë muajit mars mundohemi të shijojmë ato ballokume të shijshme. Nëse dhe ju doni të gatuani ballokumet më të mira në këtë muaj feste, është mielli dieta, miell misri për ballokume i dedikuar Enkas për gatimin e kësaj recete fantastike tradicionale elbasanase, por për të së vërtetës tashmë ka gjetur një shpëndarje në të gjithë Shqipërinë, kështu që kudo që të jenë në të gjitha qytetet e Shqipërisë duhet të sillni vetëm miellin dieta për ballokumet. Ndërkohë nga ana tjetër, mund të vazhdoni të na dërgoni mesazhet tuaja në lidhje me pyetjen e ditës së sotme. Ndërkohë që Argesi po monton pjatën, po shfrytëzoj kohën t'ju jap të gjitha këto informacionet e nevojshme. Lakurishi i natës është shpend apo gjitar? Vazhdoni të na dërgoni përgjigjet tuaja të sakta në 56666, nëse shkruani nga Shqipëria të 55099, nëse na shkruani nga Kosova. Aton Computers ka menduar që dhe sot sjell një palë kufje
të sofistikuara me Bluetooth për t'ju lehtësuar komunikimin, sidomos në rastet kur jeni duke drejtuar automjetin tuaj janë një nevojë në ditën e sotme, se ju e dini merrni gjatë nëse kapeni me celular dhe këto kufje juaj lehtësojnë punën. Ndërkohë Ergesi është duke bërë artin e tij të gatimit, duke na realizuar një sallat shumë të shëndetshme me shumë ngjyra mbi të gjitha, por patjetër edhe me shumë vlera ushqimore. Ndërkohë shoh që tek orizi e ke lënë apo jo ende pa e montuar, sepse kërkon që të marrë formë apo jo? Ose të marrë formën e tasit. Kështu që vazhdojmë të bëjmë gati edhe sallatën, e cila është shumë e rëndësishme kur bëhet fjalë për ulur në trues. Pa një sallat nuk kuptohet, të paktën edhe në traditën shqiptare, por edhe kudo në gjitha traditat botërore, konsumimi të paktën i vaktit të drekës. Një art në vete është edhe kjo pjesa e montimit, Argesa, apo jo? Po. Besoj edhe në shkollën që ti po bën një rëndësi të veçantë, i dedikoni edhe mënyrës se si duhet serviru një pjatë. Patjetër. Dhe ndërkohë po thuaj se jemi drejt përfundimit natyrisht të kësaj recete, por ne kemi edhe gati 3 minuta kohë për të shfrytzuar, kështu që mund të marrësh kohën tënde për ta bërë ashtu siç duhet të pjatë. Dhe ndërkohë, meqense ishim tek ananasi, që po e përdorim si për dekor, por edhe për shijen eksotike dhe të veçantë që ofron, natyrisht ka dhe ananasi rëndësinë e tij në momentin që ne kemi pjesë të recetave tona për sa u përket vlerave dhe jo vetëm shijes së mirë. Natyrisht, ananasi është një zgjidhje fantastike, sugjeruar nga të gjithë nutricionistët, që mbahet nga jashtë dhe super i shijshëm nga brenda, është një frutë që mund ta gjesh kudo dhe që përfiton vlera të jashtëzakonshme për shëndetin e frymëmarrjes. Ndihmon në rënien e peshë, forcon kockat dhe shumë më tepër se kaq. Ananasi është një burim i pasur i një përbërësi të njohur si bromelen, që ofron shumë vlera shëndetësore, duke parandaluar tumoret, ul inflamacionin nga ana tjetër dhe zgjeron funksionet imunitare, madje përmirëson edhe shëndetin e stomakut. Sezoni i ananasit është nga muaji mars, pra nga dita e nesërme zyrtarisht hapet sezoni i ananasit deri në korrik, por natyrisht ne jemi konscient që ato mund ta gjejmë në treg edhe gjatë sezonit të dimrit, të importuar nga vende të ndryshme që e prodhojmë për gjatë gjithë vitit. Ndaj, pse jo, ananasi mund të vijë në kombinime nga më të ndryshme dhe, për hir të së vërtetës, duke par jo thjesht një produkt trueze, por ka edhe një lloj historie brenda, konsiderohej dikur ananasi si një simbol pasurie dhe fisnikërie. Madje, Christopher Colombi dhe ekipi i tij besohet të kenë qenë të paktët evropian që kanë zbuluar ananasin në udhëtimin e tyre të dytë në Karajibe në vitin 1493. Dhe natyrisht jo vetëm në atë kohë, por sot e kësaj dite ananasin e kemi përhapur kudo në mbar botën. Ja, mrekullia që ka bërë Ergesi të lumshin duart, Erges. Sa interesant, domethënë e kemi kombinuar dhe me fruta këtë pjatën tonë të parë. Po. Edhe me lule shtrydhe dhe imagjino çfarë kombinim shijesh i veçantë, sipas pres ta shijoj, se duket shumë interesante, ndërkohë që jemi edhe kremi me miksin e frutave. Ndërkohë që na ka mbetur fare pak punë tek sallata apo jo, edhe vetëm ananase. Dhe bajamja, kemi edhe 1 minutë kohë për ta përfunduar të plot këtë recetë të bukur por edhe të shijshme. Dhe sigurisht shohim se të gjithë përbërësit janë përbërës që kam vlera të veçanta, janë të sezonit një pjesë e madhe e tyre, edhe pse këtë sallatën që po bën ti të vjen keq ta prek, është kaq e bukur se e ke bërë si lule. Por në fakt është për të shijuar apo jo? Shijuar normale. Fantastike. Kështu që mbetemi ja, unë do ta lë këtë pjatë të vendos këtu. Edhe pse na ran pak lule shtrydhe, po s'ka gjë. Ja ta mbetet sërish shumë e bukur. Dhe ndërkohë, miq të dashur, sigurisht pas pak do të kemi pjesë të tjera të rëndësishme në emisionin e në shtëpinë tonë. Do të flasim për aksesorët për fëmijët, çka është shumë e rëndësishme për mamat që kanë vajza kryesisht. Dhe sigurisht në të njëjtën kohë do të kemi edhe një material shumë të veçantë që besoj do të vinë në ndihmë të gjithë shqiptarëve, për sa u përket ambulancave. Është kjo dilema në rastet kur ne kemi nevojë se si mund të na përgjigjet ambulanca. Sot do t'ju japim një orientim, ndoshta ku mund të gjeni zgjidhjen më të shpejtë dhe më cilësore. Do të jetë Flori protagonisti, i cili ka vendosur t'i dhëmë zemra për pak në këtë rast. Ndërkohë Erges, unë të falenderoj shumë.
për recetat që na ke realizuar sot, dhe kam e shumë merak të regulloj dhe lule shtrydhe dhe fundit, ja dhe salata e cila duket një mrekulli që në pamje të partë, uroj shumë suksese në fushën e kuzhinës, jam e bindur që do t'jesh një super shef në të ardhmen edhe në vazhdim. Ne mi shkëputemi, shkem pak publicitet, ju vazhdoni që ndroni për materialet e radhës në emisionin në shtëpin tonë.